Rastësi apo e planifikuar ishte në të njëjtin vend me Luizin, reagon Jurgena. Dita e djeshme u zbulua se Jurgena dhe Luiz janë parë në një nga parukerit më të famshme në Tiranë në të njëjtën orar. Është kontaktuar me Jurgenën për të ditur versionin e saj të ngjarjes, por ajo e ka mohuar një takim të mundshëm. Prania në të njëjtën parukeri me Luizin ka qenë rastësi, nuk kemi takuar, është shprehur Jurgena e cila duket se ka dashur të shmang keq kuptimet.